Numri i pushuesve që kanë humbur jetën në det në plazhet e rajonit të Durrësit edhe këtë vit për fat të keq ka qenë i lartë. Krahas humbjeve të jetës që kanë ardhur si pasojë aksidenteve, apo edhe nga fakti se viktimat nuk kanë ditur not, nuk kanë qenë të pakta rastet kur viktimat janë treguar të pakujdesshëm për gjendjen e tyre shëndetësore, apo për mënyrën se si duhet të përqasen detit. Arben Beja, krye infermier pranë shërbimit urgjencës në Spitalin Rajonal të Durrësit, bën me dije se përgjatë muajit korrik janë hasur raste të shumta të atakut kardiak. Raste këto që vinë si rezultati ndryshimeve të menjëhershme të temperaturës nga rëra në det. Sa moshat e thyra, natyrisht, fiziku nuk duron shumë edhe ndjen më shpejt të kolapsin. Ndryshimi i menjëhershëm i temperaturës, sepse ndryshimi i temperaturës duhet të jetë gradual. Nuk ambientohet trupi jonë. Nga 30-35 gradë që është në ajrin e ambientit, futesh në det që është 15-20 gradë, ky ndryshimi me një rëshëm, trupi nuk e përballon dot. Kemi një shtrëngim të themi të enve të gjakut, ku gjaku nuk qarkullon më normalisht. Edhe kalon në kolaps. Kalon kryesisht patologjia kryesore, këtu është arresti kardiak. Pa llogarit pastaj që bëhet shkas edhe për mbytje të kjo. Duke qënë se via bërgdetare e qytetit të Durrës si të rojet e plajit i ka shumë të ralla, e vetëmja mënyrë mbetet parandalimi i fatkejsive, duke përfshirë këtu edhe kujdesin nga ana e vetë pushuesve. Në këtë drejtim është pikërisht mosha e tretë ajo që duhet të njohë më mirë gjendjen e vetë shëndetësore, me qëllim që të shmangen rreziqet që u kanosen nga qëndrimi në plajë.